Përshëndetje njerëz, përshëndetje, mirë se vjen në emisionin e tretë. Emisione Karme Bardhëlin. Sa të kam anikin me veti ku morëm mordi njëri shumë të madh. Primë i madh ç'është kur të hen kjarkin me posa i madh. Kam ju tre nuk rejt ju, adhurus të brudës. Veç me priti kur po del josht ose është hazë për me ort. Qënë e njerë i madhë madhë. Hajde për hajrë. Hajde hajrë bashkë, hajde hajrë bashkë. Shoma e shoma. Niki. Niki, high five me brudën. Shaka me, ku je Benoq që kom prudhë rota? Shik bruda, me li herë. Ka prudhë një. Mashallah, ua, ku je brudën. Mas jeti tigër i bordë, tigër bordë të mbohë. Bravo, brudë valimi njerës njerë i shumë. Shumë vandet, edhe njerë, mirë se erdhe, mirë dita, a mujte, që e kipunt. A më njerë dhe në kërë me bardhullin? Në kërë me bardhullin këto. Apo të zonë ka BMW-a? BMW-a po më të zonë. BMW-a gjonë është, ko që e gjonë është veç. Audi-a pak ma e mira. Guzej, njerës nuk guzej mi a kesh brudës Audi-në se Audi vëzë bruda. Qënë e kam kërën me 4 rumuloka. Me 4 murmuloka. Murmuloka. Edhe 4 guma i ka vënut, bila ato. Brud. Që bane be vla, që ka një mirë, keq në shumë. Mirë se erdhe ti në emisionin tonë, ndashta dhe mirë se erdhëm nanë këtë Burgdorfin tanë të vogël këto. Mirë se erdhëm Burgdorf, mirë se gjeta këto, më falimderit që më përftesë që më ke ba. Me nërë kafsh, më falimderit ty që ke pranu pa asni dyshim, pa asni. Pa asni menim te për të menjerë më ka thonë, brud, hajde nesër menjerë. Investim kom. Njerëz më falë brud, vish pak, se unë e prej me foli shumë, amot, po do të be me foli, se edhe njerëz po dojnë me foli. Hajde. A të foli? Fol, fol! Ja, po që s'po foli! A ba me foli! A ba me foli! Problemi është se unë e brudën e kom posë në përkroje pej fillimit. Edhe e kom dhonë besën vete që njerëz e por që kam e morë një intervjisës në këtë projektin të M3, janë njerëz që më kanë përkroje pej fillimit. Bruda dhe në fillim më ka përkroje, kër e kom njës me vloga me Anikin, i pori që më ka përkroje, konë Bruda. Apo në prezentor që dhe njerë shpejt për ato njerëz që nuk njojnë, a për ato që të njojnë e din, po edhe njëherë mundësisht. Cëllën kamerë po donë? Në kërë me bardhullin, unë jam bruderi, e kam e më lirë dan të panica, po këtë më thirin bruder. Pse të kam e të kem një bruder, qysht kam e të kem një bruder? Po, kur ja kum njësone me YouTube atëhere, e kum pas e më një bird gamer, kështë me mjekër, gamer, po. Po të në konën me shok, ja bëjshë bruder kështo, bruder ato, më kam e të bruder, ajtën kja fjallë bruda këto, bruda ato. Super. Edhe kur kum thonë bird gamer dhe qysh, tonin run një pe youtubera ve emnin, ajtën, kejta tjirt youtubera. Okay. Thash ma si penrojnë këtë, njojnë këtë si bruda, se tonë edhe në chat kur isha live, thëshin bruda, pelo bruda. Okay. Edhe i bana me shnet bruda ato, shumisa se din që shë kamem, thash a zotë njerës të thujnë, a i ki jemi bruda. Ose përse ki jemi bardhojnë, nështë e kanë menu se e shkurë të na. Për ato tjertë njerës që kanë me këshyri intervjistën, me shka mirësh, që shje boj njoftë në Instagram, shka ki me në kalzu më shumë pak për në lidhje gjithmonë me YouTube-ën edhe me Instagram-in. Okej. Unë me mirëna në YouTube, dhe me thonë këm bo në fillim gaming shumë, bëjshë shumë gaming e bëjshë video të Fortnite, që ta fëmija që pëtën, për shembul një pa të tu e mesa të tua kanë një në Kosovë, njohin për mes Fortnite që bëj gaming. Pra ta që së më njohin, unë jam që thojnë a vetit YouTuber, unë e mirëna me... Ja, mësi, e që thu vetit, se për ndë prejnë falë, nuk mund është me... I thamë, nuk mund është të mi thonë vetit milioner që se ti si milioner. Ja, po, jam youtuber. E ti thu vetit youtuber, se je youtuber. Jam youtuber. Për me njerës është njënë për youtuber, o matë furt që e kom një uftone. Edhe qëta është cilë është ma i furt, i mundet me mëni me vlerësu. Publik e vlerësat. Mirë, po në qëfë se nuk ishe konë i furt, po të kalëzisi edhe nuk ishin konë gjitha të subscribe në YouTube, gjitha të followersa në Instagram, nuk i kishe posa dashninë e fëmijëve. Sidomos fëmijëve, s'u më thon fëmijë, për shembull ato rinia 12, 13 vjeçor, 15 vjeçor, kur të luajnë edhe kur jafçon ti nai, unë nuk mirë ashtu me gaming, po në Switch ose këto sanë tjera. Unë kam një Mario. Bruda. Edhe ti thësh, e kanë atë dashninë që jo, po njëri edhe. Që dashnien e publikut, nuk mundesh me blej bru. Ja, me blej për mëse. A u shishtove? Çto e kanë atë mirë, çto edhe Kreshniki më ka thonë në emision, domethënë në emisionin e dytë.
krejt mund është ashtë ta mi bleja mo, dashnin e publikit së ne blej njerës. Njerës po blejnë view, sa po blejnë subscribe, po dashnin që përthu, dashnin e njerës e s'ki shans me blej. Me blej qanë. S'ki kur njetë. Se po të thamë, na jena që me thonë, na jena një mosh pak ma të rritëm, si kur ti, si kur one, jena një mosh që dina që shmu mirë me njerës. Na, thëmë drejtë, unë e s'jam që shumë shenë në video, që ashtu jam të mjemë. E vërtetë, që kjo është vule e kokit. Vule është, s'ka. Vule e kokit. Edhe, nëse të kam qef, s'kam qef, nëse të kam qef, të kam qef, ato ja thëmë kejtëve drejtë. E po për që ato dhe ke bo me shumë fonca, e ki shumë fonca se qëre, ti ki, shumicën i ki, që që t'jone janë ma të rigjë, ma fmi, fmi më në shmeton. Probleme ose fmija, ose shumë i pasër. Ose dënë, ose nuk dënë. Ta thëtë. Që shbeshen e njerës për mas me mu është edhe aniki. One, t'u full në telefon me brudën, e brudë që shpelojnë a ku pëzatetëm, pak ma herët, o baba, po mërë vete a i brudë, ose njerë që i nakon kina pason kërë hamburgjera bashkë. Apo ani, ka ke dhonë qështë dhe babë? Dil pak ma qik njësës për të qeka mirë, dil pak ma mi dil. A ke dhonë qështë do? Po falë, babë më së dotë. Pivjen more pak për brudës. Le dhe thabë, në më kapuqin si brusku, ma latë mërë mu kapuqin. Ka! Ka, pëtej qëta shkina një gjizu pa kapuqin. Jo, be. Pro njerës, qysh mojt me njoftu, kjo është bruda, vazhdojna me pjesën e dytë. Në kërë me bardhirin! Për shëndetje njerëzu këthuj ma petë se ndesh me hongër pak bokë se valoj ka pesha brudën që shto të mosht dyqyshe dhe pëm ka punë ta më njerë pëm ka punë ta po ta shtaj apetitin a pëm ashtaj apetitin më njerë po në që me YouTube që mirë nath jam një pe YouTubera mat vjetër po mat vjetër do më thonë që ja kenis shumë amati se plët shumë do t'je po ta shi jom po shumë YouTubera pesha edhe vet qashtë po jena konë që me thonë OG's që thënë këta originalat jena 5 vet në 2015 kër ja këna njës, u konë edhe në 2014 në faktikisht ja këm njësone me një channel temin, ma përpora që këm pos, po e këna, e këm lona to po ja njësa me gaming, mas por e thash po me shishon e kam pasion shishën po kenina është ja, edhe këna po videot po e këm qeli din shisha shqip me bo një sen thirët edhe kanoli janë bruda, viz shisha shqip okay. Edhe i spjegoj këtë senë që është qatë mund është me bo me shisha, qëfar tabakot, shenrejt, shishën, shenrejt, po. Unë e kam su shumë për aty në programa për më që shme nërejt shishën. Shumë nërejt, po ka. Shumë mirë, po të ka të zhe falim dhejre që unë për ato tërtoriala. Pa, tërtura, tërtoriala. Tërtoriala, tërtoriala. Tërtoriala. O të të doja. Të të doja, e të pësë për të doja. Mu shumë në interesojnë që kja puna e shisha sa shumë në sen hype shumë i madhë. Të kjo peshe në Kosovë të ashtë iso shisha bori u qele kejt. Edhe e kom po për një me pasion. Unë e pej që i kom posë 17 vjetë e kom konzumu shishen. Po këto nuk thëmë që duhet me konzumu edhe ti. Shisha është për nërë 18 vjetë. Që të pyjtje dhe ishte më të abon. Së bën me pi. Sa e preferant të shishën edhe pse banë, se ko shumë njerës që e bojnë drogën për tërnë nëse prej drogën. Daj se shisha nuk rrasot nga të drejtem, se mëne shkajtë fulljo për dhe leo. Se bëllë se noma që kur e kumpi shishën e herën e parë ku me aboni, o e vla, qka jetë të pi, drëga! Ej, kur më ka po përnë e herën e parë, dojla në Balkan e dhe leza shishën, ne kumpo, i rritën një më konë vërre, nëzë të kusur vjetë e kumpos. Edhe të lezi, unë e posha, thash, hajtë të lezi shishën me kumpos një shishtë madhe dhe. Po hinë mre në nona, peqel balkaldin për më shë, birë. Qka jetë u pi, thash, non, shish, qfar shish e tha, drog, se ashash, shish, ashash, thajke. Okej. A ki sponsorizing për shisha? Po e kom pos... Hajtë brud për e me kanë zena parë, qysh është puna e sponsorizimit, se... Mua në mytë ato po kërkoj s'pon bërë, kërkoj s'pon banë sponsor. Shumë kalaj është. Ajtë në qysh, ja, probleme është, okej, edhe one moj mi jo bon njerëzve reklam, në mision temin, se edhe mu më vynë, më vim pak më pështetje se... Gjithë qysh, vëllat shko. Nuk mujna, për shambull, nuk është në furcave të anoki, nuk është kalaj me po krejt emisioni, për shambull, komplet. Fakt është. Edhe mu më vim, pëse jo, lejmëra në njerës. Plut, ka të zëmë pak që shikijat raportin me... Me sponsorat, po. Qërë, faktik është kur ja kom njës me shish, po ta spjekoj dy sene. Me gaming, s'kom pos as një sponsor. Veç me gaming, po foli. Kur ja njësa me shish, është një produkt që kejt bota e përdorë. Okej, perfect. Edhe po të thamë diçka, une, ja kom njës veç me shish, që i kom bo video të senet,
po s'dit qysh, po t'gjojn ty tre go i shishës, t'gjojn ty, t'shkruin, vetë shkruin, për me ku të bësh ane, punën, mirë është e punë. Sikur për ti për shambull e bën një sen me kere, t'lajmruhen vetë ata produkte që po thëmë. Amo, edhe mirë është më konë edhe pak më interesu vetë për s'pëndetë. Para me ndojë mërë mu lajmru mu BMW-ja, me thëmë për t'a jopë mini BMW. Në kjarë me bardhullin me BMW 3 Kuku nëma, ja, me kuku, kuku, kuku. A i shonës me smirët? Jasë ban, se si shonës me smirët. Po thua? Po jo, si qërë, ani sponsorat po vishë mos ga vani mama që audijen mi bore, kleom se Edo që kjo, pëshë, ani që kjo logo që të përsh, kjere? Që t'jo, Audi është. Audi ka qitë. Që ka qitë Audi-në atë. Ure, ja ku qitë se shumë i noti jaki. Amo, apishe, ma mira, pe qëta shtë ka bo me BMW. Qëri ki tjendra, me BMW është ma mirë se. Nuk o puna që ka mi noti, o burë, pa të ja ka mori notit vetë vetit, e pëden. Okej, pro njerës, që kjo ke pjesa me shishat brudës, shkonin kanal brudës që keni që të pusht edhe këshoni që shi pregadit bruda shishat. 3, 2, 1, në kërë me bardhullin! E bro, mirë se ardhën edhe një herë në kjarë me bardhullin. Me mu është Bruda, është kë njëri ma i qartë pej YouTube-ës. Me shishat e veta, ma herët me gaming e vetë. Edhe njoni për njerës e që më ka pështet mua gjithë më për fillimit. Gjithë ma që jam t'i morve kejt njerës me t'njaf, shumë njerës që më kam pështet. Kejt korrupte, si politika jo me vashkën, si politika. Mas borin e kom pos Leon, mas dyti kom pos Krishniki, mas rejti ty. Edhe për me jeni për njerës e që mas shumë të mbini për gra. Për një me? Kam alo shumë tjerë, për me kam qështë një t'ka. Qfa njeri i e te, jo që po du që të para kameres me ta bot modhe, po vlaqko të i din që kur u lajmru, kur u njuftu më në te, ka pos një farë simpatije nërmi e veti. Brud, ti si i Gjakobës, jo? Ja, si jam Gjakobës. E mirë është, bro! Se këm dhonë burra kolo, unë e Lapjan jam, Lapjan jam burra. Po, e burë mi burra? Veç në Gjakobë i zonë. Jo, thendem për Gjakobër, se për Gjakobër t'jam të fort, për një me të fort jam, po... Brud, unë i kam veç një 2-3 pytje për tyje, për mësë më t'ngarku shumë, për mësë më t'ngutës shumë. Jo, për veç për. E kam një pytje që sojë në Zvicër, veç ka lëzëm shpejt që sojë në Zvicër. Pej vitit 1990. Do me thonë që... Do me thonë, unë i pas në post një vjetë që atërë kur kërë t'i këto, po. E, apë shë. Edhe, ka lëzëm atë momentin ma fani që e ke post në fillim kur kjo orë Zvicër, ose një moment fani që e ke post në Zvicër. Në moment fani, thëmë, kërë më hinë në parashkullorë. Unë jam konë i pari në familje që më hinë shkullë në Gjermënisht, po në Zvicër. Edhe, ju më shku në kumbanu me një vend shumë katastrofë. Adlboden thirët. Adlboden, po e di, Adlboden. Ati e në bieshk, për juve që se di ku është... Frutigen, ha, bashk në bieshk. Edhe shkolla në këndërkohë të halon bje men. Ne, këthej, edhe njështë të zguzuna, me thonë bashkë kështë. Okej, hajde. Edhe aty në Adlboden... Edhe në Adlboden ju më rritë, me thonë atje në Adlboden. A të qako aty? Veç pisha. Veç pisha. Ska ma që në Adlboden. Ja, qashtë. Dhe me thonë bjesh. Janë edhe ta bacat peterat, edhe honcat. Okej. Edhe shkolla në parashkolluar, si këm poskër ka nejsh mrena, në klas. Okej. Edhe po qish mu mirë veshën e me mësusën. E tja fu qa Shqip, a mbesën salon bje men. Shqip ku fu me mësusën. Mësusë e po më shtën shura. Shura, shura. Nësëm kam morë veshë e ku minë e nej skej e sa të. Ama me shumë mësusën se ke shumë. Ja, ja, kur. Ja, ja, unë ju. Si i dioni mirë, Farti këm dorë mësusën të ne. Ja, ja. Edhe unë e du mësusën të ne. Momenti ma fani, momenti ma i mirë që ke pos me fonësat e to. Me fonësat e mi. Për me ka ju më shku në Kosovë, 0-100 keti përshëndes ata bruderat e mi që më njojnë. Gjithjeve sa me bruderat e mi. Dhe më në vlasni dhe e kam. Për me se shket nuk i këqyri si fonë sa najsem po... Sa ma si familje. Po, si familje jam për mu. Edhe, ju më shku, në Podijev ju më konë, shkova në Shishabara dhe e kom qitë një story që jam Shishabara tonë në Podijev. Në Podijev. A i Podijev e si ja. Edhe kom hongë në Mylla. Mylla. Ja, po, kesha të tupishisha dhe po më qru njone në Instagram, brud, jam për jashtë, s'po gudzoj me hi. I vi ke morre. E, pëth, po këshyrin ja, po këshyrin shmajt, kërkajt, s'po shamë. Kur pe këshyrin për mas një stupit, t'i këshit kryet. Shit. Edhe gjamit dera qelë ato, brud, të në jam. Pa, qitë qëtu, rana? Poja qëtu?
Edhe e thira mrena, po e kish pas dikon nashtë 19 vjet. Okay. Veç anë si adi i përmenç. Okay. Edhe qa po bëj, orë e përri me kënë e kom po pej broderave, pa jalon një sent mirë se kum lon, ullo qëtu me mu këna me pi bashk një pijen. Ja paguva Coca-Cola-n, am bësën se shishen me vete i ka morë edhe ka shku për në kënë, spotraj, ku me ta që fotografin, fotografin ku me ta qëlu. E ka shishen, e din ditën ku hëndotën kejt, kur ka ku ka pin, kur ka pin, ku ka pin, edhe ka shku bruda të. Bravo, brud. Atë fanc e përshëndes shumë edhe e fuqi shumë, bravo. Shumë legend njëri. Bravo, brud. Pyetja tjetër, po shka bo Ramon Kapuqi shu ka qa? Pse se hjek kur Kapuqis të mëzë dhe nga përkjim? Pësan se jam qel, qel njës, apërshim? Kapuqi kur se hjeku? Edhe thojnë bin flok, valla dhe i qëta shkur që sen s'kam doll. Ka i pe? Ja, be, oni se ku në kohë më ka në rohë. Si ku shaj, ti qësh me thonë. Kur më shurë njës pa Kapuqi nuk njojnë. E një vetin ma rahatne. Po pe shikuzve nuk njojnë kur të njës pa Kapuqi. Po. Nuk njëftë a mirë me pakapoj. Aja është bëhu jemë bënja. Ah, okay. Ta i zvinë sen. Ja, okej, falënderit brudë edhe për këtë pjesë. Heq falënderit edhe. Kërë me bardhyrin! Mirë se veni njerës edhe njerën, kërë me... Bardhylin! Nkerë me brudën! Nkerë me brudën! Nkerë me brudën, nkerë me bardhylin. I kena të pytje pak pe Instagramit. Blerën pas liut ka vetë. Sa vjet i ke pos, kur i ke pos 12 vjet. Ama u dëshmu përqit për 10 sekunda. Non. 12 vjet. 7. Gjosh. Sa vjet i ke pos, kur i ke pos 12 vjet. Po 12 vjet i kom pos. Bravo, m'kallë, mu s'ka kom të ma rrëk, heq. Mu s'ka kom të ma kop, heq. Ta rrëk, nime në që në në letën. Bërën pas liu në, ta ka lëshu fërën bruda. Par pitje. Ka bo Ermal Shulina. Ka thonë, aja kështë qitë një në qëncu pa që bo pa bardhujlit, se shumë. Kuku, ty t'i kisha avon një, e në natë nëmë e kisha avon. Në natë nëmë përmejt e ati mish një. Po qysh po pytë një ashtu, aja qëtë dikujna, po jo i dini që buda... Mas për i dush me një mu për me qitë në dikujna. A ty t'i kisha avon, masit kam haver. Jem të tutë për më hanë edhe mu, e. Kur ta që të kishë në gjithë, që... Valoj si që papë e paska, ha? Mo e gjithë të, në të një këshodhe e qizë me një që papë. Qebab! A, Niko tha mirë, bo, begishtin si qebab! E pro, brudera, pytjen e tret me brudën në kerë, Amar Sulejmoni ka vetë brudën, kush e ka frimzu brudën mu bo youtuber edhe pyte pse edhe qyshja ka njës me shisha? Okej, okay, youtubers ja kom njës 2014 në qyshë thashma përpora, ja kom, e kom po do gjermon të bo gaming video, dhe thasha, okay. Pse mos me bo Shqip Aiden, edhe e kom thir, kanoli poro kon Gaming Tube Shqip. Bravo. Edhe patashti veç një intro, edhe që atër ja kom njës 2014, po dikur, ju më koni vetë mi youtuber atër e së gjojsh artirë shqiptor, po në 2015 në njuftuva me Meci, në thirë në ata youtuber atirë, Meci, Gafi, Shuki, Endriti, një farë Ermoli, kon Kani, kejtaj përshëndes, po. Me këta ja kum njësë ona tani, me taj e kum po që, e se kum nol vjetën pak me YouTube, e nola, se thash po. S'ka kërkosh, kur i posh ata, u lajmrova taj me eci edhe ju edhe njëftu me ta dhe ja kina vazhdu bashk. Po me shish ja kum njësë në 2017, se kum po s'ka shqip, ajden, ti dush mi janis me një trek që s'ka, edhe që kjo sajnë ashtë kam qesh me bo, edhe kum pru tani shish. Me pru diçka trej, që përshë amu sëpërën që jam të mënu, me pru diçka trej. Pytja e kotër dhe pytja e fundit, se shumë ka post pytja dhe gotë, si kitë pytjet e kanë post njëjtin qëllim edhe gjithë më me YouTube për brudën, nuk e kum prit brudë, se ki ka qëmë fonca. Po thua? Valoj, nuk e kum prit edhe që si pytje, qështu se më më shkrujnë ka qëmë nuk e kum prit. A kanë post interes, pa. Vullneti. Vullnet ma qistejna, me sigurin. Ma qistejna. Ka pyt, cilin e kishe rej mas shumë të i pektyni youtubera? A me kishe rej mas shumë Gofin, Endritin, Mecin, Ashukin? Edhe ka shumë klopa pyt e prajkore. Prajkore. A me, ka dhe cilin kishe rej mas shumë? Me rej mije njëherë. A me kup kështu për tuke. Farka. Me kup për tuke. A me pej dashnis, a dhe ka ne kishe rej pej dashnis. Pej dashnis. Qatë Shukin. Shukin! Gjeta e muci! E jave! A, shumë! Loq ka shtaj njëtë! Qish unë shduk! Anina e përshëndesmi Shukin! Shukin! Po kejt edhe Mecin, unë së muna me reja! Po folim fakt, s'kisha mu i kërka me reja se tepe i duke! Jave, anike ka bose e i kore! Amo, Shukin i kësha rrë, shumë pejta është njës! E ani brud që edhe pytjën e 5, se vish 4 i panë, pytjën e 5 për ta bajone! Pe kejt këty njëve që janë kategori që bojnë video, gaming, që bojnë të sene, kush është për ty maj forti për youtubera shqiptar? Për youtubera shqiptar?
Unë kam për këtë respekt, respektin e matë madhe kam këtë, po për mu që me thonë, maj sukses mja, që pëmënën të ja, për mu që është maj forti që punën mas shumë ti. Qa është? Unë po thëmë diçka, unë dy i zgjidhi që tash, unë këtë ata që si thëmë që të nëmen, po më falni shumë. Mathja be pëmën. Po, vapta mothi pëmën, hajde. Po edhe njerë përgjithë. Ani një në kallin njerë, në kallin njerë. Pa këtë qëto, që të thëmë drejtë, unë po thëmë dy zgjidhi se kam punu shumë mirë, edhe janë matë sukses shmit, për mu është, maj sukses shmi është Ship Gaming, Graniti. Është okay. Bon gaming, ideali. Është përni me punon qdo dhe qëtë video, për mu është ajmë, për youtubera maj sukses shmi, maj forti. Okay. Po edhe kam edhe një që shumë është, për momentin është shumë aktiv, edhe shumë i kam qef, ka kalzu respekt me mu, edhe gjithë ka pos kam respekt për to, është Alaudin Mustafa, në është ajë një. Okej, po e kum po Alaudinin e përcilë edhe one. Edhe këta dë. I shkupit, po? Po i shkupit. Alaudinin e një me atë sugjukin. Me sugjukin. Haj, përshëndes! Edhe Alaudinin, edhe sugjukin i përshëndes, të edhe. Po, respektin qëto që kam, respektin e madhë që kam, që muna me thonë, i përkushtoj, mas shumë të respekt madhë e kam për Mecin. Sa ajo konaj që na, përri me, na ka respektu gjithë për fillimit edhe qështo. Edhe këta tjetë, Gafin e Kejt na ka ndimu, Shuki, Kejt e ndriti, po qëtat, po të thamë, qëtat dojnë kanë për mu që i kam respektin e madhë për ta për punën në YouTube. Bravo. Qështo. Bravo Blut, bravo Blut. Falem derit. A u bo njerës pro peshoni, se biseda me Blutin për me skotësos, nuk nale të që kë njerë e është. Legend është për mua. Valla, e vetë. Piçen jo vetë. Nuk njëjë të vëllë. Amo, ka të zërë se si e na paguat, dy me fërë mirë për njën i tjetër. Kështë se ki na pagu njën i tjetër. Kur që eqë. Bruta. Ka të vëtërë mi jetë masanej. Që e shumë kë sponsor, sponsor. Shka tha? Jo, sans, ja, sans, dhe. Shka tha? Ka të zëni shka tha? A, për 50 euro ka kalzu. Jo, bërsh miko. Bërsh miko. Për që ta s'kom firë telefon. Njerëz, Bruda, kur të më thirë në emisionin e vetë, se më ka premtu edhe, o të premtu edhe para kamera. Po. Kur të më thirë në emisionin e vetë, bërsh miko 20 copa që po, pa... 20 copa edhe një shishku me të ndreqë. Hajde, për ajko. A, bo, një shishku... Besën e kem dhane për YouTube. Për YouTube, far YouTube, alo! Anik, për këndu të më bërë, për Kosovë? Për Kosovë, a për YouTube? O, për Kosovë! Jetë dhe dhej me më... Hej, Brut, në që se kjo dhe shka me shtu për fond, unë e të falim dërej për e me shumë se pa kur fa rezitimi njerë që ka pranu ofertën teme për me bo, unë kjarë me bardhujli në intervjisën. Po mërë Brut, tha që shja, po mërë Brut, që ka i të fojtë validhje, e ti në të gjyshë. Unë e të thamë dhe shka lashko. Falinderit. Falinderit ty që më keftu për e me shumë një ndere modhe se ti e për mu, të këmë thonë, ti e shumë je inspirim për shumë, mund është më kanë inspirim për kej shumë, jo të bera, qëta po të thamë, se qëre, jo po po të thamë ty, ti din me vloga, po one nuk i paguj, po më një thuj qështë, po me dhej, po thamë që qëfar vloga është bënë ti, për shumë manikin, one kam qef mi këshyrë, edhe shumë vetë kanë qef mi këshyrë, one kom një shumë një që, adin i pëlqen kontenti jo. Po, a i këndë, që me thonë, ma në fond edhe ajo është diçka e rej që kina pru me anikin, ama probleme ose na nuk kina pru, ose sene që shibojnë tjerë, për shumë youtuberat amerikan me plat lojnë me kësën se unë nuk kam atë qëmpore mi u blej edhe ama sponsorit vjen shkort edhe shqip ta mund të sponsorat e mpështetja po nuk është puna se në animoj neve komedi se sa se une që të emisiona për shumë jam të e bo me tri kamerat e mija me kompjuterin tem që e kam për dhe jetë ketë financë bele shumë drit e kena dritën e telefonit të bruderit se mu nuk më vjen marrë me kalzuk të sene. Amo, nëse sponsorizon dikush Brutën, mos harroni se te video e Brutës në YouTube ka me met emri juv sotosht YouTube-ja. Faktosht. Ska mu fshi. Shiet. Kan me po, ku me di se so mi njerës ata. Ose mi, me daja videot përshkojme me ka 200.000, 300.000 shikime. Po, përshkojme, po, përhypin, shpejt. Po, edhe tjetra, reklama nuk është shpenzim, reklama është investim. Po, investim edhe përfitim për ata. Përfitim edhe për firmen, kjo është win-win situacioni. Dhe me nëmë dy janë fitan sponsori, fitan na, kështu që se kone sponsor, lejmë rëmë që se s'ko. O, emisioni më nalë, jo mërë qëfar, me mërë zëtit, jo mërë qëfar. O, sa t'kam batari që t'u kamera, o, pasha ty, benere njëzë, o, kena më nalë. Po, më të heq, që dhe t'a për banë. Që kjo po banë? Po banë. Edhe që kjo bajka? Edhe kjo banë. Po, so banë. Edhe me mërë zëtit, kretë kanë me bo,
për sot kena na vullnet për mi bëhë të sene. Pa shara po. 3, 2, 1, ju përshëndesëm në kërë me bardhynin. Falinderit shumë njerës, kalev shumë mirë, shimin e misionit tjetër.